Morenal, edhe u që kujtova mbrëm, kush janë këta që edhe fishek zjarë edhe e shama nga i të reqë mbas të shara, ti marë pas të gjitha lali, të kërkoj aqë ndjesë sa nuk e kej denozo. Të kërkoj shumë ndjesë, por jo, për gjë, po unë fash, i fash dhe vetës, ore, nuk është normale, thash, do e dhe i tritol, që po hidhe diku me na i vend, që po plas na i tritol, ara i, se në një moment, nuk ishin dhe ato të prehershme, dhe ato ditlinde që di që thash, mos është në ditlinde në një qumrit në i të madhi, se ishin shuar, pas ka qenë të lalit, ja, të keqen, të kërkoj falje, të kërkoj shumë falje, se gjithmonë e ke parasysh vetë ora 12, edhe shqyqyrë zotit falemderit tao si na e bëri këtë, që na e mundësoj heqen e fishek zjarëve, vetë ora 12 edhe kure a jepaj. Dhe të fundit para se fesh gjumë. O, shqyrë zotit që i ndaloj tau. Po nga kërcit i dje lali. Po, këtu e kuptova unë. Thash pse i ku luli, thash më dha. Qpati luli që i ku për ditë në festa? Luli ka i ku nga fishek zjarë. Se nuk doa i do t'a bej gjumin. Oh, oh, u qua, oh, u qua luli. Ora, një e drekës. Qa është sot ta 17 shkurt? Po, e di që ka bërë apo jo, ka bërë atë që se ka bërë njeri ka bërë. E ka qarë turmën. Ora, rrithë të gjithë Kosova të festonte në pavarësinë e Shqipërisë, rodhi e gjitha këtej, i vetë një pjim e buri që çante rrugën ishte luli dhe shkoj e festoj në Kosovë. O të keqen u dy të befsha u dy e reba buqë, nuk e di, ja që i rallë, ja që i veçantë, o nene, shiko. E ke parasysh, nuk bet do të emisioni pa pasur shumë njerëzishe. Se nuk shtujet, a, fiksa orele, nuk nashkon. Shku që, diqeni të madhin luli, diqeni, se është i mrekullueshëm, është i mrekullueshëm.